Sipas parashikimeve të Instat, duke respektuar dhe rekomandimet e Eurostatit lidhur me publikimin e këtyre të dhënave, rezultatet përfundimtare të censusit të popullsisë dhe banesave 2011 do të publikohen në tetor të këtij viti. Në vijim, Instat ka vazhduar punën për skanimin dhe përpunimin e pyetësorëve të censusit 2011. Ky proces realizohet në Instat në qendrën e re dhe moderne të përpunimit të dhënave. Në këtë qendër janë instaluar 7 skanera optik të teknologjisë së fundit, të cilët bëjnë kapjen automatike të dhënave të pyetësorëve. Më pas, duke filluar nga muaji maj 2012, të dhënat e skanuara do të përpunohen statistikisht duke prodhuar bazën e të dhënave finale. Kjo bazë do t'i nënshtrohet procedurave të komplekse për të prodhuar të gjitha tabelat sipas të dhënave të përbledhura nga pyetësorët për të nxjerrë rezultatet përfundimtare të censusit.